Kush është more? Uha. O, qa qa dola? Qa, po, po. Po bo, Hej, more, hej, Ha? alo, tu bo është Balibeq. Se desha se veç e preksha që të s'desha po bën ajo se s'u një kesen. Ka Balibeq. Qyshini, hajni mirë. Qyshi. Hajde, Kësaj? Hajde kësaj. A miradia? Jo më nuk dalë diçka me kry të punë. Hej, dalë si mbrina të asoj. Ky bëne, lule, Ka prëll. me punë erdha pak. Sa ja orë herë pa punë të Balibeq, a? Po jo deve që atë tash të kalzej se... Hajde, mos E e Harisi, kua Harisi? Harisi së shkëtë në shkollë. Shkollë? Po. Ja, le, pra se e pota pak muhabet me Harisin e s'po hi hiq. Hajde, more mrena që e të tho Balibeq, a di që sos je konë. A në një dy dakika vetë se s'kam vak, valla, se që ashtu pak do farë punë shpështet. Hajde, hajde. Ku po rrini? Ku kena ne gjithë Balibeq? Ty pesen s'kena ndryshu. Po jo, po rani është me vetë që ashtu. Që të në salon. A i mirë te? Në, mirë. Qysh shnesh. je? Mirë jam. Nalë se për ta qes një longje, Balibeq. A? Jo, po s'ka nevojë, mos e Jo, po bre bre. të loshe. Jo bre, jo, po ta qes një longje. A, qysh dush? Jo Që bre, sholla është pak e ftofta, dise. e ftoftë o Ka Balibeq, pa, marak në pijet ftofta. pa merak heq e ftoftë është. Jo, jo. Marak leke e mongi për banese, ku ti. E mos e losht kanë zoti pa gronë shpi. Se hërë bosh. A më do kthe diçka Balibeq se A, jo, jo, veç kështë adin si vetë me veti. Pa tham, Më do këshit niva të thonë diçka po s'mura vesh qa. po e thash mos e losht kanë zoti pa gro, pa pore, pa shnet, pa uj, pa bukë edhe pa shtet. Amen, jo, rabe. Amin. A një Amen. mirë ja qysh një. Mirë bre Balibeq, nëm, nëm, ti qysh je? Sa po bën ja, sa po vinë në. Hiq, kur gjë. Mirë me vetë, qështu. Me shnet mirë e tjera të vinë, e shkujnë, e sa me Po, bojë. po, qysh me Dialogu halana, qështu. qysh pe qana. E vallo e zi qa me të thonë. Balibeq, Harisi Di, qa dikon. do dasht? Po, jam konë një ditë që të e këna pos një muhabet me Harisin që të kënosi e muhabet, a s'ka kallzua? Jo ty, Qysh be jo? me Harisin muhabet te, a? Po ty be që të ish rritesh bo, masha me nëgjën gjofta, 2 metra djali, bëj shumë llaf që të, e këna loni farë muhabeti, thash, e ta shumë interesaj rezultati, mos ka intervenua, ka bona i sena, ka veta. Çfarë muhabeti o Balibeq, çfarë intervenimi? Po me Harisin be që atë të bo llaf, valla ish bo, shumë djali mirë ish bo, burr ish bo. Tha Balibeq, qysh me kalo pa gru, thash valla ai kur qysh. Tani qëtu qel muhabeti, thash e porosit atë që aty thash në shkollë, a din, a keni naj kurrile, a naj sekretari, që naj mësuse, me ftja slea, dhe që jo pa burr, ja u doja, se po duhet më interesue. Harisin e ke vetë. Po ne me Harisin shtu bënëm llaf, se? Po, është një zot Balibeq, a e tu e një vetën që a e tu thonë. Po mëre, Me Harisin i ke bo qëtu muhabete. pse mëre që ka të keqe këtu? Pa e normale Balibeq, pa jo fmi. Po shparë fëmije më është bo djali 2 metra shtë kënos muhabet jem me ta. O Balibeq, a i mundet me kone edhe 4 metra. Po i ka veç 15 vjetë. Po qa ko lidhje me 15 vjetë, po në kërë i kom pas 15 vjetë, komplet katunin kahe ta kom bo atje bre. Veç mi kull më rresha bre. Po që mi kolma. Që 15 vjetë, thaj, mos ma i gore djali ish bo burr për nuse ish bo. Po leve, çfarë nusja, lajla, çfarë halaj, ai është fëmi, është... Qa denaj me buk si sane ke, e? Haj, ty. Po valla, unë me dikon po duhet me qelë muhabetin. E s'ke pas me kënë ti veç me Harisin. Po me to zateta që të me to fola, po qa ka lidhje ke, po qa po ma pak të madhe këtë punë ej. Pa njëri kur me t'ja slejt që thojnë, që shka thonë plesht, s'kom ja të qenë, nder të hasmit të qenë. Katastrofi, Balibeq. Se mëre katastrof? Po që të më interesu, po që s'interesohen, unë kush interesohet për mue. E ta qa dëjshët ja, qa? S'komja është e poshtër. Po s'komja është e poshtër, po e poshtër është s'komja, unë e di që është e poshtër, po qysh ti me bollaf me fiu, dosh me bollaf me mua, me dikan ma i madha, diçka jo me Harisin 15 vjetë. A ti unë erdha me ty me bo llaf atë ditë po s'ke këtu, qa, qa ka me bo tash unë? E ti as më ishe me prit e sa të vjone veç me bo llaf me Harisin, A a? prita vallohe, rash një orë e gjysa dy që të nej ta pret që po vjen tha dikur u qova, thash izën Haris e këshyrë që aty, që ai më tha për një farë kurrilje kish në shkollë atje tha ajo është pa burrë, ka gjatë do vjetë taj kohë, mu ish diqysh mu. A mu zatetin me këshyrë, me pinaj kofa naj. Po ikë more se mu. Milajum, pse i ka, ish problem, tha, merr, blej motor, tha, hajde bosh drift, ta ka shkolla, tha, i bjen në sy asoj. Jo, po di ka ish problem, Arisi, jo, lloj, ma dha din. Eh, s'kom ja, po është ndro pasha E zotit, pi s'kom ja se ty ben kësha fol. E qysh ti bali beq, a po lyp grua qa? Jo, strujazi po lypi, po gru po qa menove ti. Po mo, bali beq, se vetë sa, vetë sa të ka de gruja, po të rosë Pa rre. një det të ku dek, unë tash do të më interesua, me dek edhe unë, a? Bali, bre, bali beq, Allah ile mos baj gore. Hajde se ta gjoj unë një. Unë nuk po hiku pi kësaj, s'kom ja sa di që s'ko njëri pore, se Pa. që ashtu i dojnë. Po s'komja o telefore, për shembull, kur s'ko njëri grua dhe ai vun pi s'komje, se s'ko vetë fjolla për të kallëzë s'komje. Ta. S'komje të gru, s'komje të pore, s'komje të tokës, s'komje të shtëpisë, besa. Po, normal. Ko s'komje o telefore, se ti nashta po, s'di apo më i keq kuptuam ajo. Ti E, bre, jo, s'di. e po thue, e me kam me vëllaj ti lule, me kujna mi thona, kush, kujna i ecin këtë farë punsha, se vallah e s'qëndrohet që është se, Veç pak bali beq të nali një plus, tani flasëm, një minut. a lëshu të kia? Po, se e kom qitë një sup me buq atë. Ane, ane. E, ha. A shkyme? E shkyma bre bali beq se kishe po vjen që e na nushe, e kom qitë një sup që atë. Allah, e. Po, A s'është sa në Si po të thëmë vesh, si jo mi e kum një era në supë, një era supë, si vjen era fën. Po, ajo na nushi veç më tha që te i sup, se po shkoj dej që aty push, diçka po marr razit në biqa tha, e u vonu kishe po vjen, po serdh, hala o serdh. E, a këshe mujtë me këshyrë në ikona në i sena. O bali beq, pse së të lo nuk shkon ti me fol me naj Ajmona, me naj Bilgjyzara, me naj Arifina, ki more ti ata farë shokët e tua aty në kafe, Jo, aty jo, këna. jo, mos baj gore ti, ai gore e ka banani me Ajmonën e me Arifin me fol për këtë punë. Pa ata bash me nrec punën e ma prishin, ti dy që kom punën me ta, unë Arifin e kam koshere, gjatë kesi me ta s'kam, po me Ajmonën nuk ka një harë keq kuptimi se me ne i ke Arifi që na po. Ah, A di se po bje tash gjithë të levallo që këna pështill diçka, po jo ty bëm se me ty. Jo, vëlla, ja s'moj atë, se ja dhe më po vje keq, jo me ta s'moj. pse more po ti ato bash tonin i ki, flet shlire, flet. Të m- Po, po, bre, po, po, jo, bre, jo, bre, për këto çështje janë gjinja, janë, po, unë s'po më i bi, a din njerëz që, a mund është ti? Po ty be bali beq, jo, s'di. E s'tecin ty, a? Po, ki me të shuhe që në punë që atje në farë, që po e zatetesh në farë. Po i kam bre bali beq, po ato i kam punë të veta, që apo di unë si kom vetë kërë. Unë o qëre, o problemi është unë veç nuk po gjoj njëri që jecin këto punë. Ha, Se për pare, e shkeli me pare, pasha zotin. Për me... që- E, unë e di që lypin pare, se pa pare se të shkryn punë kërkosh, unë e Jo, di. jo, jo, nal E, bali për beq. pare, kam pare. Se- Jo, e, pse s'po flet bali beq? Pa të folim, Allah, e pe që erdha, unë e që të Jo, bëtë për pare s'fole. Porja ndryshon gjithçka. Pa ka dole t'ja, po këta po dole, më në më di që me pare shkon kjo punë, nëse më ka thënë folë, bre. Po edhe Harisit e kom folë 20 euro, pasha zoti. Haris, edhe 20 euro, i thash. Pasha. Unë e di që me 20 euro të s'punësh me Pasha zoti bali beq më ke bu nervoz edhe i hala të më bu nervoz, veç atë di qysh po më vjen keq, se po më vjen marre, për se qa që ve? sos je kon. Veç bali beq nuk flitet me fmi bali beq. Nuk ka me thmi djali shritësh, bo burë, Po ba le mëre ti që u rrit djalin, i ka 15 vjet 500 herë të thash bali beq, nuk fliten të sene me fmi. Qohët delta që atë faqen e zezë, tani hajde unë këu të une. Kush më se mëre faqen e zezë, më interesu vit njëri për veti, për qa faqen e Po, zezë, ej? fëmijën këta, këta kullirat e sudit, këta, veç qysh me bu meme, qysh me bu sene, pa lidhje. Nej, se le ato, ti qutina, ku ke, qysh ke puna, Puna ke që aty, pe dijën e ku, ku ka qitë puna. So, pora, qysha. Pare, pare s'di as vetë, vëllai, pare kum bo balli kom shit me kuale, lëpe, Dhen e dhi e krejt i kam. Qa të thonë, bre? O, vallaj, fije, jom fije, ja, s'pa muj, ma s'pa kam nerva, as mu merr me tu, as mu le nga ato, nga në këton, krejt i kam shit. Kotron. O, bali bes, pas ke bo pare që tash. Jo, si zove. jo, që nashta nuk beson se njëri qëre ka qef. Wow! Pa i po njëri s'pë, ka dole bre, më së gutë se, Ue, bali bes. bre, unë po të thëmë për pare më se ne, që mund është na i kam i gro me të gjithë. Ata zgjidhe une? Jo, jo, që vetë bre zgjidhe vallaj, po më do të mi pështilë që të se problema me gjithë të pare më sillë për sherë, Nal, nal, Se a, po po, bin. po më në qeta qa? qysh me hijek që të Ka dole, a, shtrëngue. merri që të një par gërshon se më nështë me Ku prej. janë gërshont? Qëtu qëtu në dollap, A qëtu në do, dollap. të, Po, fija ka, Po. Që, qa tu merri? a prejnë të në rëndrish. Po ty be, besoj që prit, bali bes, dhe se ku provu mati se të na Që nuk ty shitjen. bën po më janë zire forti pas na shtrëngue. Po. O këfot, pasha zë. Që është? Jo, jo, në tash për pare më se lëni. Se kur gjë së porja njëri kërëm i ftioz, vëlloj s'këqyret porja, sot ka nevojë, më gjendje mi dhonë veç më rahatu, se ty be Bali bes, ata në qojnë një të Shqipnis. Shqipnis? Jo, be, jo. Shkojnë Shqipni një ta zgjidhi kështu. Jo, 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 bre, ato folin ma rëndaj, kam problem me gu tani me tu. Qysh be probleme gu, bali bes? Asha zoti, po. Po qysh bali bes, ki probleme gu, ato Tu shqipur. folin pak ma rënd, unë nuk moj ashtu taj keq kuptuhëm. Pse bre bali bes, keq kuptuam? E kanë guhën pak ma të rënë e kanë. E kanë. Po leo bali bes, qa ki probleme guhën? Po 2-3 ditë edhe i mësoni gua. Ti mëson guhën asaj, e guhën tone. Po Jo, bre, pse me ushtrune me to aty? Ato të Shqipnis folin ma rënd, nuk moj, bre, s'kan, të konë me gjetë një hazdër vlo që fletë si këroni që bim kontakt me here. S'moj ne, s'kam nevojë aty mu maltretue. Po le, bre bali bes, Allah ile, se 2-3 ditë edhe hajt ishe mësu, ishe. Që se, unë tash për pore, mos e le, se vëlloj po duhet mirue se vëlloj problem me këtë pore kështu me dolë. Në veç pak që, që to, që të më njerë që tu, që mi këthy tani unë apet, dhe tash t'i kallëzoj se s'po besojnë hollë ku pa i po. Qa? A din, që edhe këto, Qa ke bu bre? i kom pështijel vëlloj. Po hajde bre mu, bali bes, hajde mu, se më tra nuve posh një zot. Ku, ku Dole, bre, non se- qa ju pas ke Qa bu? je përgut bre? Ue, Qëre, për pore më se le, pore kam bërë, i kam edhe do, po. që tu e pimoj me veti, për çdo rast se nuk i dihet. E. Qër, ec, qër gjoma në një dikun që është e hojrit e shtëpisë, që përshtot në me të tim gjithë U të bjotin kry, ma bali din. bes, u kry. E, kry me që është ki. të poret, Kur vjen por, pyetja, në paret, kryhet kjo farë mize se na hangër. Po na sillet bali bes një në mize. farë miza është të biliqit. Na ka na losur kështu ordimni. E, që është, 100%. se, vallaj, s'po, s'po qëndrohet. Ja, bali besh, ko mu këshyr, ko mu interesu. Ape do të bordha, të zeza, Ua, s'ka lidhje në gjyra, bre, veç dhe tash sormea. Qa ka lidhje me veç dhe tash të nësën? Nuk kom këqyre, unë atë, nuk kam në model atë Ja, tash me bali thonë. besh. Nuk pa glej, nuk pa blej kërët Korejes drejt si hongë s'farë ngjyre, thë, po mos mos baj gore. Po, veta, thash, apo të se shkona, bjendina, qa po Je, ka s'ka bali besh? lidhje veç dhe të pështilli apet se. Tja po më jep mu! Jo, jo, pa u kry puna, jo, vallo, he kujt centin. Edhe një sen po ta tham. Ne dish që më kryn punë, nuk po intervenoj në s'po veti tjetër ka, po ta lo ty në dorë. Bali besh, a pëdin kur do ish me porosit një diçka? Po, Duhet me lënë kapare. qëre, jo, unë e kam mërzi s'punoj me kapora, unë. Kur të kryet puna, ti qes një drosë, kryet Po, marrëveshje. Bali besh, bre, a din e jep një farë, një farë, Qëre, me mu s'desën Vullnete. kërkush problem s'ka pos kuj bërë si kum met. Je puna, kryet puna, edhe 500 euro t'i do bakshish, mas çmimit që të lëpsh. ha. Merën vesh pore për pora mos më lëp, se si dho, kum dhonë për pora mos jepi se po rrejnë shqiptarët. Jo, bre, Jo, bali pasha besh, unë e zoti. së Kur të kom rajt, ore, bali besh? Nuk po, unë nuk thash për ty po hall kum kanë rrejt, për ty personalisht nuk thash. Ti qa ke pos me hallka ti që s'kan rajt hallkun e se di po. Allah, ja, Ki bre bali besh më si pështill bre se i pas ke pështill i ka pas. Sës kungullori tash për i fry kosit. Ah, Qa ashtu që thojnë? përpeqet. Jo. O, qa pas ke boti tu i Jo, jo, pështill po ju të do far. të shku so lloj sa hojnë jo dol hajnë me detaj. Po tash bali besh e ke këput këto. O bali besh, a di qa ban? Ha. Lemi mu këto në t'i ruj. Jo, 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 i rujën, hajde ti mos tani për atë punën, me konë që si rujën e isha met pa të më ti. Jo, jo, për ata hiç ki nevojë, jo, qaj merr ato lidhë, i në ta. Sa po më vynë kjo? E, qashtu, a po thuhet që këqyrë më interesu edhe sa ma shpejt, mos Kismet. dal me fol me najkën, Jo, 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 ti mos fol me kërkan Bali Besën. nëse o kismet kallzoma kam qef me ditë çmimin, sa e lypa qysha. A bë, vallahi, në tash më varet pi situate. Bali Beq, a bën me ta thirrë nonën tame? Sa kushton ajo qysha? Ja, me kushtu aja çmim kështu s'ka Bali Beq, mësë ja kojnë nonën. Jo, jo, po ta, a po, pa pora po dëna që? Ja, ja, po ti mu m'ja për mësitni, ju ti, Po ajde. mirë, do për mësitni, jo më ka vetë qaj çmimi mësitnis, sa s'po thot, me bleje nonën, E, po që ata dhe Bali Beq, se di qysh E. aja ajo shumë, shumë palidhje, di qysh. Jo, valla, jam ka pëlqy gjithë, e di, po më ardhë ke kesh me të thona, din, po, se me të, ardhë kesha bo. Ja, e këqyre. Jam në gjendje, bile, me, pasi janë qëtu pora, disa më shkojnë për durë, që është e kësha regjistru edhe kursin e gjermanishtës, Po, e kështu se kesh qef ajo gjermanisht, se më thej Ja. kështë hypshe, s'hypshe, zdi që Po, di gjermanisht. Ja, ja, Bali Beq, pe veti të zëm bilgjyzar. Po ja, ja, ka Kam pe vetë? Të zëm bilgjyzar. Jo, jo, tash mos, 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 mos shkynë të na unë. Ja, po Për ja, se në rëvë dikun, po ja bojsha të, sa ja. nuk jam ka i lypi katra une. Një jam ka i lypi. Aja e pas ka bil, ato, Fol me mi kateshën, pro, me atë në rëndone, Po. qërë që po thet, ma jep një gjevop, edhe më kallzon ty, unë e s'po thom tash, a din si pa lidhje pi bje, po pa në ka kam dhe që ty ata. kështu të qarrës, ja, po din si ma nres Një, punë, një 5.000 shë Bali Beq. 5.000 euro, a? Po. I meritoj, Bali Beq. 3.500. Ja, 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 ja. Nër 5.000 Bali Beq. Te des, As te as une, 4.000. hajde. 4.000 hojrë e do, mrana 3-4 ditë du ma Jo, dhënë jo. gjevop, ti qysh flet me Jo, të çka jo, bën. një javë Bali Beq. Shumë bre një javë bre. Dej sa t'ja nisim me muhabetin me qele, Që me dy fule, muj, me... kështu tash edhe, jo, po më bëhen 3 muj mu e vetën. Pa, ne Bali Beq, qa me bo, del që atë në përparqe kollati syt. Qa me të bo? Qysh? Del kollati syt në përparqe. Po, kullot të sytë, a vetë shko flej vetëm, po t'ja po dolli jas. Qa me bo Bali Beq, tash që shto të ka shkru. Qa shkruhet, shkruhet. Zoti bre që të Ka dole se për ma the gute, bre Po, Bali që Beq. gjithmonë, a nëse gohet atë lirë. Zoti është bre që të, Faleminderit. që ashtu mësele ma, na zgjot që thënë gjithar punë, e kështë... A bën Bali Beq Mos mi me thonë na edhe rahatu. nanushit nu interesu dikën? Jo, kë mos ja përmend na nushit, ai Zoti na ruaj, s'du me ditë ajo sen, po është zot që ha për pa, shumë mirë që ma qitë në për pa karrova. Mos din ajo sen hiç. Pse, bre Bali Se prish punë, qysh, pse, po i valloj veç mos nif kon. Se këqu atë bë bërllëg, flet qa një e zez për mu. Jo, jo, na nushit mos ga bëm ja qelë edhe 500 i kije, veç, veç mos ja qelë muhabet. Ty be jo se a besoni ditët ka përmen, tha po mëdhimet, tha besha që u mit vet. Lebra se rana jo, hajtë ti, se ty bëni dhim në mëse bora par vjetit. Ja, ja, Ane, ane, Bali Beq, E. hajde. izën. Hajde, i zë pisuti. E, që ashtu? Snajte Bali Beq. Jo, no, e po najta, dhe, qa këta bjatë dhe gjithë të dera, po më thu snajte, po unë me, se s'më po e qatë, kesh qatë je. Unë ti i kena ata tripa, ato në të të më snajte ti e thu, je marrë me punë. Se, po se cili ta bjatin e vetë, me, Po e dhe, që ashtu? po ma the patikët. Edhe, a disa si më dolë se, Po, mos më lype shumë bre. por qa? Po, 4.000 euro, mas i thash, ati banëm pazorëve që shumë, pore janë 4.000 euro pasha zyrë. Ai, normale Bali Beq, që është shtrejt, po çfarë shtrejtit, ja peshe që është shtrejtu senet bre. Nafti shtrejt, senet shtrejt, udha, hy, hy. Ai, disa shpenzimet i kam unë për këto sene. Qysh be naftë i shtrejt, po t'ja me naftë në sitnin për i kryna qka? Unë me naftë, normal që i kry se do të mi qitë kerrit naftë. A, për me, Normal. se t'ja dhe me shku në Gjermani me folë me nonën asja. Jo me bo me shku në Gjermani une. Të 10.000 shlire Jo, bon. jo, jo, telefon folë me, po s'ki nevojë me me shku t'ja dje qërë. Harxhoj internet. A e disa Jo. shtrejt është me fund në Gjermani me internet këtuet. Jo, s'mi pa vesh në internet, po këqyrë se, u, mos u mshti tash, mos, mos, mos ma shtrajt të tash, mos mi ha fjallë, më mshti me shit edhe marle, liva dhe krejt atje që i kam. Oj, Bali Beq, ja vlen? Ja vlen të eden. Ku ja vlen të Hajde. Haj. Qërë fole, ja, ama i gjevop, shku, më që ma një mesazh a diçka që aty. Bali Beq, se është E. problem. Qyre, Ka kryqe, s'ka, kish, nuk kisha pos qef mu qkep kjo farë pune, se sa do lloje bo shtirë po folin hollku, dhe në ples një ish rakat, mali besh, po unë shumë mirë, jo pasha zoti, veç po interesona për veti, që ka të keqe këtë, Jo, jo, ti mirë, po. e, qashtu, In top që, jetë. qashtu edhe here, Po. me Miradin, mos, mos të di Miradia, se Ani, vallahi prish punën e di, se s'më do Miradia. Se la unë me prish unë bali besh. E, qashtu, Kur hajde. merr vesh ajo, si që mund është, që tash se të shkojnë e të falë, atë cilja pak si para kolla, më si bje të gre ashtu se, jo, jo, mos pi bje zgabe ma najsa. Jo, i bjen zgrabim. A, Bëhet a po e puna thirrni për me fol, po- a, a po e thirrni si mi e të një që po them me Jo, bali besh, çfarë, ti Allah i në punë është ajo. a në punë, e Është në kur e thirr ma vonë diku. Ma vë dikur e Hajde thirre. dihet që unë me telefon duhet po pres mesazh Oh, për te, për det çka ka, atë ka, a din pozitiva, më thani, negativa, po. a di që Hajde, shloj këta. Po, po. Të ri. Hajde ditën e mirë bali besh. Pres lajme të mira për te, veç më të kanë. Kysmet, kysmet. hiç Te më atë thani. kam respekt për Po, ty, po, po, po. gjithë, vëllai kur një fjalë të keqe se kena bërë se valide që po të them, Po. po e, Hajde bali besh. qashtu. Hajde. Do me thonë tash ti pedin, unë tu pritjem Po, ani bre bali një besh. gjevop në masë. Ti që ka mos e Se kisha valla, ta Nuk kisha dhënë, po ju me të keq, besa tash. Po e bre, din. po. Jo, po ta besoj bali besh. E Qashtu. po qashtu vet, po që, qa me bo, hajde. Kështu Allah hile. Po, po, heq më stanin. Mos, mos pa qetë në arres, se Po ti jo, bre bali besh, ta qes. Që, edhe një, më falë që bët, se njëri kur i ko, për shembull, senet e veta të kryne, nuk ja beson atij që jo keq. Pse, qa po shetit Del kry? pozit tem, dije si pasha zoti jem, kam nevojë, thjesht me Mali Beq. pas dikën, kur që kur që mu shoq aty në me veti, veç më janë zonin dikujt. Bali besh, pse qa po shetë mirë te une? A po, lofi po bjen tash, unë- a di thojnë, e, e njëti tonë të S'ja besem. e jonë të Blik Boka, qysh është ajo se s'po. Mo. E, qashtu, hajde ditën e Hajde mirë. ditën e mirë, hajde. Fola me Miradi mira. se Harisit Hajde, bënit fajde, fola shumë, po, po. shumë djali mirë, është vallahi Po, ai shumë. i kthjell. I ka gënë nonës. Po de, jo, jo, vallahi kryt ta kërë. Nëse me trop ish rrit, mashallah 2 metra. i. Ha. Hajde, hajde me të mira. Allah hile veç edhe Ku, ku bali beq, qa ki? dihet që unë jam të prit. O, bode mora vesh. Hajde ditën e mirë, Hajde ditën e mirë. ma bë halal se nështë të ku Kat me kat. Eh. Hajde, hajde. Ku, ku po budall plak. Këti mi thonë ta kry një punë, rrafshe barabart, surat t'i qet. Thinja t'i qet. Ty, Gafur, Asef. po ja, po e çka, po. Asef. A ke harru çat kom thonë me u thonë atyne? Jo, Me i porosit. S'kom harru shef Hajde. ke thonën, mos me lëshu veresi kërkujna. Për çka e ki fjalën? Për kjerë që të vinë mi ndreq, mos m'ja lëshu veresi. Jo bre për ata, e dita që ke harru pasha zotin. Po për çka shef? Këta në Facebook, që e kam bo follow 130.000 njerëz, si të kom thonë me, me falenderu. Edhe këtë në mos m'ja lëshu veresia? Jo bre për veresi këtyne, po me i falenderu që e kam bo follow Ah, 130.000, po, qysh ke tani? po. Edhe, hajde. Ju falenderoj të gjithë 130.000 veta që na keni bërë follow në Facebook. Ju lutem bëni subscribe kanalin ton në YouTube Baskia Official. O, mirë shef. Pasha zoti, e ke mësu përmensh, e ke mësu. Mësova shef. Edhe një herë tash edhe në emrin tem i falenderoj të gjithë juve 130.000 e ma shumë, 130.000 e 100 E janë. kusur. po. E kusur, po. Edhe ju lusim, ju që e keni bo follow dhe ma në Facebookun tonë, ja qesëm linkun e kanalit YouTube-es poshtë. Ku po shef? Jo bre këto po atje del Ah, poshtë. o, bo, e Në video. mësova shef. Këto ata e shohin. E bëni subscribe kanalin e YouTube-es Baskia Official, do të ketë shumë risi nga unë edhe Gafurri, edhe në mekanik, edhe në tjera, pjavlojnë e befasin në vazhdim. Edhe pej mi, edhe pej shefit do të ketë surpriza. A, Po. mirë shef. Shumë mirë. Apo puthëm tash në fund aje? Kush më put? Në fund video. Nuk kom po- jemi- nuk A, jemi- po, në- o, ha, më falë, Me shef, se të, harro. me të zëngone e ke pas Po, ato. po, e mësova, shef. E.